Ky është Drena Liu, nga Peja, student i stomatologjisë. Ai është njëri nga mira student që me të regjistruar studimet në Universitetin e Prishtinës është bërë banor i qendrës së studentëve në Prishtinë. Jeta në konvikte është strikte. Dhoma ka hapësirë të mjaftueshme për dy studentë që banojnë në dhomë. Kushtet e higjienës të gjitha janë të mrekullueshme në nivelin më të lartë. Gjatë dimrit po ashtu kemi ngrohje të vazhdueshme, ujë nxehtë, kemi ujë pijes 24 orë. Mësimi për Aliun fillon në orët e para të mëngjesit. Po salla e leximit zakonisht hapet për orën 7 mëngjes, është deri në orat të vona të mbrëmjes. Por s'është e tëra bibliotekë e libra. Kemi dy sala ku mund kryem aktivitetet sportive, ishte sala e biljardos dhe ping-pongut, ku zakonisht në mbrëmje mas kthehemi prej fakultetit se shkojmë atje bashkë me kolegët e tjerë këto me. Kryesisht, ata që jetojnë në qendrën e studentëve, frekuentojnë edhe mensën. Një barë e madhe që na u ka hequr neve studentëve është edhe përgatitja ushqimit nga ana e mensës, ku ushqimi nga ai vend, do më thonë aty, që i ushqen gjithë studentët dhe gjithë qendrës studentëve, është i mrekullueshëm. Për një kohë, kufizimet pandemike kishin bërë që edhe në qendrën e studentëve të punohet me kapacitetet të përgjysmuara, mirë po situata ndryshoi në favor të studentëve. Ne erëm në këtë vit akademik 2021-2022, ku në bashkëpunim me institucionet shëndetësore përsëri me Ministrinë e Arsimit, u vendos që të mbushen gjitha kapacitetet me kushtin që studentët që do vendosin qendrën e studentëve të jenë të vaksinuar. Me kapacitetet e plota u rikthye edhe mensa. Varësisht nga vështërsitë që i hasim përgatitjen e ushqimit për 4000 student, ne këtë punë e bëjmë me vullnet të plot, me dëshirë dhe puna është duke shkuar jashtëzakonisht mirë. Ndërsa për udhëhecin e ndërrimit në mensën e studentëve, Abdulrahman Behrami, i cili punon në mensë që nga pas lufta, thotë se kushtet tani janë më mirë se kur më parë. Krahasuar me vitet e kaluara, në mensë tani kanë të drejtë të ushqen vetëm studentët e vendosur në qendrën e studentëve. Edhe në kohën kur kishte akoma masa kufizuese, stafi mensës e kishte gjetur zgjidhjen. Ushqimi është merr me vete, është, mund të thonë viti i dytë që është merr me vete, për shkak të KSHPK-s rekomandimeve tyne, derisa ata na dhon dritën e gjelbër. Tash që masa s'ka më, edhe mensa i është kthyer shërbimit normal, derisa konviktet janë populluar nga studentët.